Kur, bë. A dhe, Ma shumë për egos a ma shumë për zemrës? Tash bëj egos më Pasha zotin, edhe për egos, Edhe për zemrës. Vallaj, po, seriozisht e Se më përshtatet si tip, ludo. Vallaj, po. E trendë dhe unë e qështu, këtë budall, leo për gjallë. Jo më të si e budall, pse fillon jetës budall. Po qështu, gjysë në krye, kur. Edhe 22. Kjo dosh me majt atë farë prezentën se e ka atë farë. Po jo, Qëndrimin se e ka. Kjo një herë u bo Herkules, atë nuk këthy. Po tash ja dhënë. Tash ja dhënë. Shi që shumë blenë ai. U pas na më knos me jetën. Ai më që të Nuk e kam problem qërën me Klodin me Lëndrimin. Dy herë. Qërë, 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 kur këtina ma shumë të vi kinatës, i ka dhënë shumë dashnim në fillim. Ata normal se qaj reagim të përngoj. Po unë nuk isha i sigurt sa është në vërtet ajo dashnia tina. A unë më veç qaj emocioni, do të qaj kiki. Si unë e thash më, këta janë njoft një situatë shumë ndryshe, kena hi këtu me adrenalinë e gjithçka prej momentit parë, janë kap, ajo ka i mas 7 ditëve, ka edhe ditë larg është kthye këtu, edhe atje e ka shiju, si që është normale. Po, mu të paramenohet, të nash tash ka flaj me donë, se dash të flaj me mu. Normal, ti ndroj, bros before Ja, së më rënë, rrok inshallah. Bros before, gjithmonë. Gjithmonë, bro, ka poshtë ca. Besa po. Ja, qërë mashkulli, edhe femna, gjithmonë e don ata se sun, se do të me leftu, se kjo me pas dorë shta ma shumë këti që kishë do interesant, tash ju do më interesant. Ja, bro, ashtu, ja, ashtu si shkon mirë, bro. Okay, no, just think. Ajo loja është. Ajo që e di, po, kur largohesh, po do të me ditë, do me dhënë pak, e mu largu që me ndiku emocionalisht. Banu manipulus. Me që... Qërë, tash me këshyrë holl, shumë e dashnia të sot, janë këtë emotionally By the way, addicted. po. Nuk janë dashni në zemër në zemër. Këtë është ftoft në zetë, s'ma dha, ja dha. Po, ashtu manipulim me emocione që i direkt. Jashtina, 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 që s'ma dha, ma që thej- s'ma thej duar, s'ka thej katër. Qashtu, tash ti te kallzoj këtina, ata janë nis lufta, qashtu ata janë nis ajo për addiction. Po, ashtu- Ose lloj droge. Po, ashtu- Nuk ka dashni. Manipulim me Tash, kur emocione dashni që s'u direkt. Kanë për shembull babat tona, me nënën nuk e kanë, se do është problem o po. Seriozisht e kanë. Dashni në zemër në zemër, se ki po mohen bashkë edhe ku ka keq. Ja. Tash baba në eme, nëna eme edhe ku janë konë keq janë dabu, me zor të mojnë. Këto, sot, lun, tak, tak, emocioni, lun, emocioni, çao. Jo s'më shkujt, jo ti shkuj, jo i shkujt, jo s'ja dhash, jo ja dha, jo s'ja dhash. E që kjo problemi? Nuk ka zemër, zemër, ti je në trun, trun i dashurum ta. Ego, ego. Obsessed. O që ashtu? Po, fakt, po këtë s'di burr. Më ka kop, më ka plas. Javën e parë, ky për në me ku isha në televizor, thash au të lujt, po ka njerë thash jo nuk okay, se një si lujt. Jo, valla. Ore, fili. E, që që po them? Për doktorizëm personal, ja pi shkollë tonë. Për që si i femna s'femna. Se cilët. Po. Po, pi doktor, atë pi doktorisë do të një masanena. Pacient. Edhe ti, edhe ti jëngë, dhe ja. 100 herë. Po, me mësu, unë e thash po, dole, më doj. aq ma shumë. A ki po ti në rjedin para kamerave, në gjendje që është në ki para. Jo. Edhe tu kajt para kamerës kam pa. Ka dalë, pak të kajqin, po në që është të kajqin. Ka dalë, po një mërzet. Yes, hello. Maje me qitë fjalë. Aq ma burr se bon shte, aq ma femën bëhet femën. Aq ma femën se bon shte, Bravo, aq ma burr bëhet femën. Aq ma burr bëhet femën. Kjo është një fenomen. Ky bosi ka prit dolë që me ardhë, me ka përdorë, me thonë amore, qa ki, Edhe po, Me i ba pyetje, me fillu biseda, qa- qa- muhabetet, me i ba qa- pyetje për jetën. biseda se s'janë. O pra, këtë prej me fratellos nuk e ke pyet kur gjon. Unë jam i bindun se ky nuk ka 100% me ta. Po ma shumë ego, se me pas interesu shumë kishi ma thallë dema, kishi ma shumë. Ki bo gabim gjë? Luda. Vallaj që na se njohim shtu jashtë, po qa kem pa qëtu, bro. Unë Edi veç e ka problem se mu shprej s'munet. Mu shprej këta e Jo vran. s'munet, nuk di mu shprej. Po ti mirë shprej, edhe pse i qëtë me zërë, mirë i Kur thu. du mu shprej, për shembull, dikush që din mi ja shprej një dashni në i femës. Une, nashta, une nuk di brut, po nashta dhe më vjen keq puna krenaris, bornis, tha, ja ku po jes, une, ja, po kupton, më vjen keq, o gji. Unë s'mu tash më shku me ju ko, me dhënë dhe zemra të rrimë. Dal ka dal një nis me fol apet, dal ka dal. Për shembull sikur ky se ka shoqëni tjetër në është, ja nis apet në shoqëni një herë. Dal ka dal. A din, tu shu ka i batuta, ne, i të qesh, me marrë me qesh në fillim, e ka dalë. Ej, as keni ndonjë temë tjetër me fola? Shko, Jo. shko, Na ka po mllaf te ka për temën. Jo, nëse ka pa temë, s'di çka puna jote këtë, ka po aty ku duhet. E, ja ti bëjmë edhe i qënë copa, qu. Mada. Vazi, vazi. E, a keni sërasi, tretman të ajo, Po, shkenda? bro, po. Çka i bjen shkenda? E, Shkenda, Kenda Center për dopsim. Sa po shkojmë? Hup kila. Ku do me hup ma kila? Jo, na s'kem ka shkojë, me... Na nuk hup, në shënë e bërë detox. Nëse s'ki nevojë me hup, s'hup. Bën detox, të nuk e kem të Ah, po me hina... Në tunelat. Bravo. Aram sam sam, aram sam sam. E, Alba. Sa, sa. Za, za, za. Qyra ma, qyra, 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 vesh një herë, qyra. La, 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 la. Këtu për stil, këtu është Paris Fashion Week. Ju, çka po shkruan? Fuck you, fuck, fuck. Sa, sa po shkojmë me batë sot? Shkenda, shkenda. Hajde, jedi edhe 50. Sa po neti? 50. Dje, me një seancë i hupa 2 kg 780 gram. Natët e bëni koreografi. Po kom por zotë që du me hongër se lik na i. Jo, dhe në me ap me. Sa të duk Pse ti as po do mu liga? Jo, ma që mu lik. Ah, të mos hajde pra ti. Koreografi vjedh unë. Edhe Edi. Çka u bu? No, no. A ti më andë? Natët e bëni koreografi me dalqen, bro. Unë e kësaj mirë. Një koreografi. Në një, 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 zem. O, na, shto mbrapa, s'jalë. Ne jena bëjmë shtu. Na, mune me bo për shembull për vitin e ri, na i kësi... Ama me bo me një kong, me ushtru. Na, me një vit fan, që sa normal. Kjo, kjo është agente FBI sekrete. A ki pa qysh... Qysh ushtron box? Kush? Dolce? Komën të veshit ta bjen. Bro, pasha zotën. Po veçoni mu e qaj këta. Këta qaj për midis. E qanë, e qanë, qanë. Si Van Damme. A ki pa të filmin e Van Damme? Ku të qatë. Tek. Që të ka fillimin ma që e komën që tu. Come on. Let's go baby. Oh yeah yeah. Oh shit shit shit. Oh yeah yeah. Ja, që është të Që ke 25 vjetë i kërë, ma co i djekt kur. Ka shumë energji, tonë këtë adrenalin ku me hek. Ky këtë 33 Tonë këtë testosteron. 33, Këtë 35. testosteron. Që të të bollim fort, më do. Së më korë, për din diçka, spe. Dërr, dërr. Oh, mani se. Së të më korë të bollim, për viso ka të më ndarë për veshët. Për syvu ka të më ndarë. Ama, ama ka ndryshu shumë shumë i buta. Me kështu me të parën Big Brother. No, une, une i kom thonë fytyrë kur ardhë, kur, kur, kena, kur kena pas me hi këtu, Pak e do kom pas afër në dhomë. E nisha të full, dhe të veti, ja, po asë më shën mend me veti këta produksioni vjet. Me shtilë si vjet, kur jena, kur jena hi këtu, Me qërë? kur ja kom jep dorën, për, Ej, që që po të? Tash të denti ku t'japi dorën kom që mi ja blloku pa gjoni. ky më bllokoj. Go, go, ja, ja. Jo, valloj ju. Gom, ludo. Vol, vol, vol. Ja nisi ky më japi burr shtrëngushëm dorën, ej. Po, a di pse e pa shtrëngushëm, se ky pak ma burra, thash me jep këti kështu dhe unë ja jep, a Po. Edhe tu kësyrë, qysh ja, Veç e shtrëngova një herë. Rau lodha që ke, vike, zhike, zhike edhe me ditë se e ka dorën. Edhe thash hajde një boll, që ja nisi, ja din thash ja nisi kemi të parë, mas një ore, bro. Thasha zotën, ja kem nis, tup, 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 ja bësha emër Ku të se kam Edi mënu që... zhejë bro. Edhe ti që këtu. Kënë tre. Bro, unë se di, unë- Kjo rrit, ama jeti edhe u rrit më dashni. Po. Seriozisht e kam. Po, po, unë veç unë qa pi qa ka Që ta jep shfaq, dashni shumë. qa ka shfaq vitin e Kjo seriozisht u kalum. rrit më dashni. U rrit, unë thash, bon, ja, tash s'po s'kam qenë hi ka familja, po në kjo rrit me dashni, por kjo rrit me dashni. Ku të rritesh me dashni, këtë qef me dhon dashni. E normal atë i vun, të unë e mosha men ky me atë se pa të fitu. Po. Sa dashni edhe jep kjo tina. E që aty e kam pa, për shembull, çka do të thonë egoizmi, se pak me pas nal, këta ky është qetësu. Me të rre, qet, rre dhe pak. Qetëso, flaj sot, mos e vendos hala. Po. Edhe jo mësim. Egoizmi s'është fort i mirë në shoqëri. Ego është seni më i keqi. Po i prish raportet. Amerikan thojnë kill the ego before the ego Kills you. kills you. Ai, fakt. A të shkon ego? Ai zoni se, se non stop flet. A nuk jeti? Ego nuk jeti. I nervoz. San hiç me ty. Po është ai zoni se ti e ke Voices mësu me in your kohën head. të kalumen edhe ai të myt kejt. Që ego kena krejt ka herë ka pak, pa me pas No, ego pak du të me shumë. pas. Don't complain about the pain. Don't say why. Po, ki ego të pastër. Po pra, Po, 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 po. 80% burrat që janë bërg, janë prej damës me gru, s'ka, do me thonë, mo, po, prej egos. Ja që kanë bro gru. Ja që kanë bërë gunë, që kanë Ja që kanë 80%. rrej, ja që E kanë bërë punu, qashtu. Po pra mënohesh. Sa vun njeri pi egos. Po dash, dash, o burr, jeta vazhdon. E, mo, aj për zotë Shta ma. se mu tranua 5 miliard. 4-5 miliard femra i ki. Po të kapi nati, pse, me ka? Pse, me ka? Kështu është e vërteta. Qa, qa, qa. Këtu është e vërteta. Është. Rasimi. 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 Ja. Ja. E, ego i rrezikshëm, ego i rrezikshëm. Apo në biznese sa në të vinë.